Në kuadër të edicionit të 6 të festivalit Skena e Muzikës Serioze Shqiptare i organizuar nga Shoqata Allegretto, juftojmë të ndiqni koncertin me orkestrin rinor të shqiptarëve të Maqedonisë me dirigjent Premtim Etemi. Koncerti Kala do të organizohet në Qendrën e Kulturës në Tetov më 3 maj në orën 19:00. Ju mirpresim!